Koalicioni me Partinë Socialiste përfundimisht ka ndarë rrugën mes PDU-s dhe deputetit Dashamir Tahiri. Kjo është reflektuar edhe në Vlorë, ku kreu i PDU-s Shpëtimi Drizi, tha se deputeti Tahiri tashmë ka agjent të veçantë. Duke rikonfirmuar marrëveshjen me Edi Ramën, jo vetëm për zgjedhjet vendore, Idrizi tha se PDU do kërkoj postin e zëvendës ministrit të jashtëm. Në Vlorë, kreu i PDU-s pati një takim me strukturat e partisë në prag të çeljes zyrtare të fushatës për 21 qershorin.